Unë shoh rolin kryesor të qeverisë, të një qeverie është mirëqenia e qytetarëve vetë. Prandaj, kjo mirëqenie rregullohet përveç tjerash edhe me paga dinjitoze. Dhe kryeministri në ardhje ka premtuar se qysh në muajt e parë do të rriten pagat për 50%. Por me shku përtej interesit individual të çdo qytetari, për mirëqenies së tij, do thotë krijohen mundësi të jashtëzakonshme edhe për bizneset. Edhe do thotë bizneset, hjekja të TVSH-s në kufi në mënyrë automatike e lehtëson çdo biznes në Republikën e Kosovës. Prandaj, do thotë, nuk ka aspekt që nuk është prekur